Jam bërë gati për të levruar, ani se nuk është koha e përshtatshme për një gjë të tillë. Banorët e Gremnikut të Klinës ndezën traktorët të shtunën dhe jam mësy një parcele në fshat ku është në plan të ndërtohet një fabrike qimentos. Për ta parandaluar një gjë të tillë, këta do të pamundsojnë hyrjen e makinerive tjera. Me atë që bën, disa nga këto mjete bujqësore u kënaqën banorët. Vullneti dhe plani i gjithë qytetarëve të këtij vendi është që ky vend të bëhet pemtëri, ashtu siç ka qenë përpara. Këta janë kundër që 75 hektareve këtu t'ju ndërrohet destinimi. Mbetet po ato që ka qenë të parëve tonë, ta punojmë edhe ta kemi këta erë që kemi deri më tani, të mos krahasohemi me banorët e Obilicit, cilët janë gjendje të mjerueshme. Kundërshtimet këta i kanë shprehur edhe përmes një peticioni me 5000 nënshkrime. Aksioni i sotëm lidhet shumë ngushtë me aksionin tonë paraprak që kemi filluar që 3 javë lidhur me mbledhjen e nënshkrimeve për refuzimin e ndërtimit të fabrikës së qimentos. Në lidhje me këtë temë, Asambleja Komunale e Klinës do të mbajë të njëjtën seancë të jashtëzakonshme derisa nga komuna zotohen në respektim të standardeve. Nuk do të lejojmë që as ndotje në ambientit, edhe do të shkojmë strikt në zbatimin e ligjit, edhe pse nuk ka kompetencë jone. Sipas Marlekut, kjo pronë që do të privatizohet, tani është në menaxhim të agjencionit të pyjeve, derisa Ibish Blaka, i drejtori këtij institucioni për rajonin e Pejës, tha me telefon se operatori ka leje për holumtim dhe nëse do të kishte ankesa nga banorët më parë, ato do të merreshin parasysh. Pavarësisht kësaj, banorët thanë se kundërshtimet e tyre do t'i vazhdojnë deri në realizimin e qëllimit që kanë, derisa kërkojnë favorizim nga Agjencia e Kosovës për privatizim, e cila këtë ditë këtë parcele ka përfshinë likuidim.